Kjo e xhuma i ka gjetur besimtarët musliman duke agjëruar ditën e dytë të muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Ramazani është muaj në të cilin Allahu i gjithë mëshirshëm e filloi zbritjen e Kuranit ullëzuesit për mirëqenie të gjithëmbarshme njerëzore. Ky muaj i bekuar karakterizohet mbi të gjitha me obligimin e besimtarëve për të agjëruar ibadet që është ndërshtylla themelore të besimit islam. Agjërimi reflekton më së miri besimin, devotshmërinë dhe përkushtimin e besimtarit ndaj krijuesit të gjithëmëshirshëm. Duke qenë se agjërimi është adhurim që ka të bëjë me shpirtin, bindjen dhe visnikërimin e njerëzit, ku qëllimi parësor i agjërimit është ngritja shpirtërore e besimtarit, muaji i Ramazanit është rast ideal dhe për besimtarin që duke agjëruar ditët e këtij muaji dhe duke i kryer ibadetet e tjera të fitojë kënaqësinë e Allahut. Agjërimi nuk synon vetëm lënien e ngrënies dhe të pirjes, por gjithashtu edhe të gjitha atyre elementëve negativ, të ndaluara nga Allahu e të dëmshme për individin dhe shoqërinë.